A bone be dje këtë familjen e djemë të thmicë, familjen teme se përmena pe të përmena? Nuk e përmenda, të thash, të thash, nuk e përmenda. Ti ki lujt me djenja të saj, edhe në të pranon kjo që ka kajt për ty, që ka kajt për ty. Kush ka kajt? Du, kjo. Seriozisht? Betona në Zot, betona në çka dush. Pse s'dina? Benita, a nuk është e vërteta? Të falje, Unë nuk kërkoj falje as ty, as kujt, sepse unë... Nënës tim, babës tim që më ka rrit me sakrifica dhe më quajte të pamoralshme, këtë grave shqiptare, e cila e ke gënjy, e ke dhënë një shembull shumë të keq. Dhe do më kërkosh edhe mua falje, për të kursyer helikopterin e të premtes me informacionet e tradhtisë shoqërore që ke bërë ti. Nuk më ka ndimu kurrë, unë i kom ndimu asaj, unë s'kom folë një muj asaj. Unë e kam përgëzu për lojën, për emocion, për argëtim që jep kësaj shtëpisë. I ke thonë 100 herë, ma me që ma fort jo. Unë e them edhe apet, unë e them por rrena i kanë dalë. Kjo nuk e ka dashur një njeri, më fal. Gruan teme me çoje para 200 vetave. Edhe më fal, a mund të them edhe 2999 në listën e votimit, Para 200 burra, kur për jetë nuk kam me kqyr me syt. A e gruaja që e do një person, çoje para 200.000 burra, a ka qenë single kjo? A je, a je dakord me mua? Po a ka qenë single? Kush? S'ka qenë single. S'ka qenë single. Po mare? Pa s'ka qenë single, se nuk pse tash është e zonur. Me qenë zonur, ai s'kish përqafu apet Dojqën. Nuk e kam pa. Unë e kam pa, edhe Dojqë ta konfirmoj. Që vjen shumë keq. A ta konfirmoj Dojqë? Po jo. Ajo tha po, po, se kam pa buz. Pa, une e kom pa, vlla, tash, a don me, don me, don me ti krejt, banore, prit se pe puthi une labin. Allah, alem. A ti këtë ishe, a? Qysh? Ti këtë ishe. Pa, une isha lavenderi. Isha, me fatkeqësisht, fatkeqësisht. Edhe të sa ti ku po je, ku po duhet më konë. Qysh? Pa, qa me bo? Fort. Qa me bo? Edhe ti tha, të kanë arru shoqënia, ja të ardhe edhe ty të mbylli gojën. Shoqënia. S'më do qaj dron, as kanë parë me pagu një dron origjinal? Mos fol se s'ke drejt, vetëm ta thash. Ama as kanë parë me pagu një origjinal? Nuk e di une. Po ta thash që nuk të kanë arru. Të mi të qojnë origjinal. Një signal. Pse? Tu Temu. A, pa, pa, pa. Po të mi të origjinal po vinë, tu të po vinë pi Temus. Pa, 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 qa Edhe aty që po vinë të mitë. Këtë... Qa? E, a di që po përmendi kur gjo? Si cili ma milioner si tjetri. A, unë e kom thonë djeto. Qëre, a di çka është e një e mira ime? Që une, ba, kur ka ardhë qaj Aurora me pyt atje, unë e kom thonë, kam dyshimet e mia, që nuk e fitojnë përpos, përpos, përpos Lludës çmimin e madh. Ade. Kamera që Aurora ty është, pse? Tash vetëm një që e ka ai, mjafton. Unë e kam thënë. Faleminderit, po s'ki fol real. Fakto. Pa unë, o dha, unë jam real. Unë këtu, nëse gaboj kërkoj falje, nëse ofendoj dikon, edhe mësona. Po, unë jam real. Qyre, dëgjo, thash, por, dëgjo, dëgjo, nëse unë nuk kam ditë diçka që më afru dikujt, edhe mi thon, edhe që e kom lëndu familjen e dikujt, unë jam kam reflektu. Reflektimi është shumë i bukur, sepse nëse unë në këtë moshë deri tash nuk e kam kuptu që nuk është mirë ofendimi, tash e kam kuptu, edhe nuk e bëj më. A ke ofendu jashtë? Kur do shta kom ofendu, pse jam mësu kanë. Më fal, pa nuk kam ditur. A ban me të diçka? Nuk kam ditur, tash pe di dhe nuk... Më fal, ajo e ke dorën prej aty. Qysh mund 25 vjet karrierë, pse s'u 25 vjet karrierë muzikës, po. Je artist, po. Edhe me ofendu njerëz. Dëgjo, Je artist. Po dëgjo, mu kanë ofendu shumë, mu më kanë bullizu po shumë. Pse ka, ka ardhur në çatë, pse? Mu më kanë thënë për mamin tem, duke pasur nëna ime që 36 vjet ka met pa burr, mu më kanë quajt nënën time që është e poshtërsia më e madhe, disa komente që të ka met nona, nona që shtiret e pa burr kur met. Vejushk, nona po të shkon xërxe, me këto, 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 edhe më kanë quajt edhe nënën teme kurvë. Më falni shprehje. Po pasha Zotin, edhe këtu, edhe deri këtë pikë më kanë quajt, që nëna jeme një dinar i kanë da me këtë familje. A kuptove? Pse ka ardhur në çatë? A ba, pse ka? Pse? Pse artistin, edhe artistin edhe njerin publik e e, e prekin aty ku s'duhet. A kupton? Po nëna ime jam krenar. Mas pari e ka zbardh fytyrën e babës vet. Fytyrën e burrit vet. Jo, fytyrën e burrit vet. Fytyrën. S'ka lidhje. Po bardha ki burr. Po s'ka lidhje. Pa, po, bu, domethënë, fytyrën e vetën edhe fytyrën tone. Kur nëna ime ka punu, i ka dek burri, ka la WC-ja vetëm me na shkullu edhe me na grit, me na me na dhënë moral, me na dhënë karakter, karakter, me na dhënë motivim për jetë. A kuptove? A nuk dojnë ti muzika e estradës a? Kush? Muzika e estradës, a, a, a Qyre, tash po ta them diçka. Në në estradë, me respekt shumë që ka, që ka shumë artista të mirë, në estradë ka xhelozi shumë të madhe. Se kam besu kështa, për zotë. Jo, është xhelozi të papame. Domethënë, talenti i mirë, ndoshta vdes dhe nuk nifet nga askush. A kuptove? Se nuk ka, nuk jeton. në qytetin e madh, nuk ka përkrahje, nuk ka kurgjo, edhe desën, a disa talenta sot që nuk kanë kap kur as mikrofonin. Po ku mi dëgju live kështu afër, ta mërdhin jetën. A disa talenta këndojnë ma mirë se une. Po nuk kanë fat dhe nuk kanë mundësi me investu, se nuk kanë, ndoshta edhe baballarët të tyre kanë dek gjatë luftës, nuk kanë mundësi, nuk kanë atë atë fat Pse ka i kjo xhelozi të muzikantët? Pse nuk ka qef dha me, me marrë dikush, ka qef me qenë ata. Kanë mësu mu qu si kushtrimin në ora 12 ditës, me flajt në ora 2 të mëngjesit, a kupton? Qaq, edhe me bukën e vetë, ku hanë bukë mos me qu, dukush tjetër, që kjo? Xhelozia është xhelozia se nuk ka që me e marrë vendin, u mësu gjithmonë me jetu. Unë e kum la edhe vetë kum la edhe kuaj kum punu, kum punu sushi, kum punu tana mu vjen, nuk vjen marre, se unë e di, unë jam qu në ora 5, në ora 3 me shku punë. Unë ta tash edhe njerë. Bullizimin ma kanë bo edhe për nonën në komente. Ta tash edhe njerë për ta thënë. Ma, a kupton? Më kanë qujtë nonën teme, e cila 36 vjet ka met pa burr, në komente ka, më kanë qujtë që nonën kurvë. Më fal. Edhe këto. Nëse don me di se pyete. Pasha zotin s'ka pas xhelozi. Edhe deri tek jo më kanë qujt. Amo pse me u përzi te familja jote kur ti Pse kur non një non met pa burr, edhe ti me tjetër sy. Edhe një non kur e rrit fëmijët, me çu në rrugë të drejtë, me në rrugë të, do të thotë pa gabime, mundohet për fëmijët, me ja ndreq shtëpinë, me ja ndërrregullu, me ja rregullu jetën, edhe nuk kanë ku me me gjetë edhe thonë pa moralshme edhe nonën. Ka mos më kanë prek mu. Për motrë, për nonën, çka dush. Amo, a, ne edhe ne po... Po, po, no. lidhet që tema për me ditë. Ha? Jo, po, po ky e tha. Ky, jo, pyetje unë jam ta pyete pse xhelozi po, kanë muzikantët na me vete. Pa xhelozi ka çdo kush në xhelozi. Ka jo. xhelozi edhe këtu. Jo, pasha zotin. Ka xhelozi këtu, po. Ka xhelozi këtu sa dush. Pasha zotin. Ka xhelozi sa jo, dush. Jo, kam qef me lut. Ti në de facto, fal, në thojza, ti pe thuktina, ky është fajtor. Edhe unë e them që është ka vit me dhon barriera. Ama ti pse se ki dhon për shembull Albës? Barriera. Mi do, më fal. Albes Limi, Albes Limi me dolçe ose të mujt mi dhon barriera, shef me dolçe në sytë. Fillim, kur i ki pa që ajo, po, ka pëlqim, edhe po dashurohet deri diku, se ka i keni person nuk kanë vlla nëse nuk dashurohet. Keni bë dashuri më burrë A unë jam dashuru, se vlla si ki thonë më njëherë, hajde këtu çiko. A ja jo, kur si. Ja, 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 po ti ki pas, ki pas nevojë për ato dhe ki shfrytzu. Se s'ki ardh, Mos më përzi me mu se unë jam e, 25 ditë jam para teje. Ti, pse s'ki shku, edhe mi thonë, hajde çiko këtu. Ka vetë ty, po dash me vetë ty, se ti je Dr. Love. Ti di për kësi Do më thënë e vërteta që ti ki pas nevoj për ato. Po. Qaq, me arrit këtu, këtu ku je, përgëzoj. A, a jam diku në në? Ku je? Ku për ti ku jam unë? A keni informaciona nga jashtë? O vlla, ti mos me qenë mirë s'kishe qenë deri sot. Ki qenë nomini 5-6 herë. 5 herë, sa? 4 herë. 4 herë? Po. Pra unë e që tash edhe 10 herë. A në shkaj ka... A 10 herë, do më thënë, Alba ka qenë 12 herë, unë e kaloj Alba. Sa nominime ke kalu sukses? Fal? Sa i kalu? I ke kalu sukses, sa nominime? Kre, gjithë, gjithë nominime. A në shkaj ka... Shka thosh, kush po të po tutet, vlla, unë do të me fol diçka se tu më kanë thirr për me bo një lojë. Po ba, të prapë, pse nuk je i Hajde po flaj si kushtrimi. Vlla, ç'a me bo? Unë të të me bo diçka. Amo premten, pse tash ti nuk je çaq i sigurt dje thashë nuk dihet premten. Çka? Vlla, unë jam i sigurt vetëm që e kam vdekjen af ma përpara vdekjen se këmishën time, edhe robën time. Unë këtë e di. Nuk e di deri aty a jetoj. Këtë.